Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i neglizhoni, këto janë faktore që çojnë në dhimbjet e shpinës dhe reumatizmat. Ndoshta secili nga ne ka përjetuar erethe, skuqje lëkure, nyje limfatike dhe simptoma të tjera inflamatore. Në të vërtetë, është një përgjigje e sistemit tuaj imunitar ndaj infeksioneve, substancave të dëmshme kimike, përbërjeve të dëmshme të tjera. Megjithse sistemi imunitar normalisht ju ndihmon të luftoni kundër agjentëve të dëmshëm, ai mund të reagojë shumë edhe të kontribuojë në dëmtimet e trupit tuaj. Specialistët thonë se ka disa faktorë të cilët mund të shkaktojnë inflamacionin. Në këtë video do ju tregojmë se cilët janë këta faktorë. Një nga faktorët kryesor është pirja e duhanit. U zbulua se duan pirësit ka në rreziqe më të mëdha dhe më të larta të shfaqjes së inflamacionit, se sa ata që nuk e pinë duhanin. Studimet e fundit tregojnë lidhjen e ngushtë midis pirjes së duhanit dhe çrregullimeve inflamatore të zorrëve. Obeziteti. Shtresat yndyrore në bel përbëhen nga qeliza yndyrore, të cilat mund të ndryshojnë në madhësinë e tyre. Tek ata që kanë fituar peshë të konsiderueshme, apandesiti zgjerohet, duke shkaktuar ndryshime të shumta molekulare. Si rezultat, qelizat e trupit mund të bëjnë rezistencë ndaj insulinës, duke çuar në shfaqjen e diabetit tipi 2. Përveç kësaj, individja mor mund të sintetizoj kimikate të cilat mund të çojnë në probleme të rënda shëndetësore. Stresi. Sipas studimeve të shumta, shpërthimi emocional mund të jetë faktori i sistemit imunitar tepër aktiv. Stresi mund të çojë në çrregullime të ndryshme shoqëruara me inflamacion, si sëmundja e kronit, gastriti ose mos funksionimi mendor kronik. Dieta e dobët ushqimore. Ushqimet me shumë yndyrë, me sheqer, karbohidrate të rafinuara dhe alkooli i tepërt mund të përkeqësojnë inflamacionin në trupin tuaj. Dieta e dobët dhe konsumi mjaftëgjatë i antibiotikëve mund të shqetësojë mikrofilën normale të zorrëve, duke shkaktuar dysbiozis. Ndërsa ekuilibri i bakterieve të zorrës dëmtohet, shanset tuaja për inflamacion rriten në mënyrë dramatike. Faktor tjetër është mungesa e gjumit. Ekspertët thonë se pagjumësia, kozgjatja e shkurtër e gjumit dhe cilësia e tij e ulët lidhet me ngritjen e shënuesve inflamator në gjak. Kjo do të thotë se trupi juaj do të përjetojë inflamacione të përhershme kur nuk mund të flini më, nga dhimbje të vazhdueshme të cilat mund të keni në trupin tuaj. Inflamacioni është një reagim i imunitetit ndaj lëndimeve fizike, infeksionit ose pranisë së toksinave dhe lëndëve të huaja në organizëm. Qëllimi i tij është të ndihmojë trupin të eliminojë këto substanca të huaja që ripërtërin në dëmet kryesore. Nëse keni pasuar një lëndim fizik, atëherë inflamacioni është diçka e mirë. Entja dhe skuqja e zonës së lënduar tregon se rruazat e bardha po luftojnë për të përshpejtuar shërimin. Njëjta gjë ndodhet edhe kur trupi ka ndonjë infeksion, toksina dhe lëndë të huaja. Megjithatë ka raste kur sistemi imunitar reagon kot më kot ndaj inflamacionit dhe shfaqet atëherë kur nuk duhet. Ai mund të nxisë si pasojë ekspozimit ndaj toksinave, por edhe stresit, obezitetit dhe çrregullimeve autoimunitare. Në raste të tilla, procesi i shërimit nuk shkon normalisht dhe inflamacioni qëndron aktiv, duke hapur rrugën sëmundjeve të zemrës, artritit, depresionit, sëmundjeve të Alzheimerit, madje edhe sëmundjeve të rënda të organizmit. Inflamacioni ndahet në dy kategori, kronik dhe akut. Inflamacioni akut është përgjegjës fillestar për trupin ndaj lëndëve të dëmshme ose lëndimeve. Ky reagim dërgon plazmë dhe leukocide në gjak në zonën ku keni më shumë nevojë. Inflamacioni kronik ose ai sistemik është i dëmshëm, sepse trupi sulmon vete. Inflamacioni mund të prekej në të gjakut dhe më pas trurin tuaj. Inflamacioni kronik, shkaktari të cilit nuk dihet akoma, besohet se është nga shkaktarët kryesor të shumë sëmundjeve. Bëhet fjala për sëmundjet e zemrës, sindromës metabolike, Alzheimerit, depresionit e shumë sëmundje të tjera, për cilat janë ushqimet më të mira kundër inflamacionit. Ekspertët kanë identifikuar ushqimet të cilat kanë një potencial të lartë kundër inflamacionit. Ato bëhen fjalë për frutat dhe perimet, çajrat bimor, kafeja,
buka me drithra të plot, muslia, djathi me pak yndyr, vaj ullirit dhe çokolata. Studime thonë se pavarësisht racioneve, ushqimet kanë tendencën të rrisin inflamacionin në organizëm. Këto ushqime janë mishrat e përpunuara si që janë salami, prosciutto, salciqet e të tjera si to, mishi i kuq i përpunuar, patatinat, pijet industriale, yndyrnat e përpunuara, të skuqurat, ëmbëlsirat industriale. Si pas studimeve suedeze, një shembull tipik i vakteve kundër inflamacionit është për mëngjes hani fruta pylli me kos, gjatë ditës disa feta ananasi të freskët, për drek një sallat mesdetare me barishte, perime, arror dhe yndyrna të shëndetshme, si që është edhe avokado. Për dark, rekomandohet peshku i detit ose i oqeanit dhe jo të rezervatit të shoqëruar me drithra të plota. Duke ndjekur këtë kur vazhdimisht, ju do ta keni më të lehtë të përmirësoni cilësinë e jetës suaj dhe t'i thoni lam të mirë inflamacionit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Shtylla kurrizore është kolona vertebrale lidhur me muskujt, tendinat, ligamentet dhe mbrojtur nga disku ndërruna zor. Probleme në çdo pjesë të shpinës mund të shkaktojnë dhimbje. Për disa njerëz, dhimbjet e shpinës janë vetëm diçka e bezdishme, por për të tjerët mund t'jenë torturuese dhe mund të shkaktojnë pamundësi në lëvizje. Pjesa më e madhe e dhimbjeve të shpinës është nga ato të rënda. Mund të lehtësohen vetvetiu pas 4 deri në 6 javësh. Ndërhyrjet kirurgjikale janë të rralla dhe dhimbjet e shpinës mund të konsiderohen përgjegjëse. Shkaku më i zakonshëm i dhimbjeve të shpinës është tendosja e muskujve ose ndrydhja e ligamentit. Ndrydhjet dhe tendosjet e muskujve mund të ndodhin për shumë arsye, si mbajtja e peshave të rënda, qëndrimi jo i duhur dhe mungesa aktivitetit fizik. Të qenit mbi peshë gjithashtu mund të ndikojë në këtë rast. Dhimbja e shpinës mund të shfaqet edhe si pasojë e ndonjë dëmtimi më të rënd, si frakturat vertebrale ose dëmtimi i diskut, nga artriti ose ndryshime të tjera të shpinës të lidhura me moshën, nga infeksionet të caktuara. Por cilat janë shkaqet kryesore të cilat lidhen me këtë dhimbje? Mund të jenë fibromyalgjia, hernia diskale, infeksionet të veshkave, obeziteti, osteoartriti, infeksioni kockave, osteoporoza, sëmundje të kockave, qëndrimi jo i rregullt, shtatzania, artriti reumatoid, nervi sciatik, skolioza, frakturat spinale, stenoza spinale, ndërhyrjet dhe tendosja e muskujve. Në shumicën e rasteve, dhimbjet e shpinës lehtësohen vetvetiu brenda pak javësh, pa pasur nevojë për ndonjë trajtim specifik. Nëse nuk ndiheni mirë, mund të pushoni për një ose dy ditë, jo më shumë, pasi të keni pasoja të rënda për qëndrimin shtrirë për një kohë të gjatë. Mjekimet pa recetë mund të ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve, aq edhe aplikimi kompresave të ngrohta ose të ftohta në pjesën ku keni dhimbje. Lini një takim me mjeku nëse dhimbja e shpinës nuk është lehtësuar edhe pas një jave trajtim në shtëpi ose nëse ajo është e vazhdueshme dhe intensive, sidomos gjatë natës edhe kur jeni shtrirë, kur ajo përhapet te njëra ose të dyja këmbët, sidomos poshtë gjurit, shkakton dobësi, mpirje ose ndjesinë e shpimit si me gjilpëra në njërën ose të dyja këmbët. Gjithashtu nëse shfaqet dhe shoqërohet me humbje në peshë në mënyrë të pashpjegueshme dhe nëse keni entje ose skuqje në shpinë, duhet të shkoni më njëherë tek mjeku specialist për të kërkuar ndihmën e tij për të trajtuar dhimbjet e shpinës. Dhimbja e shpinës që shfaqet gjatë natës zakonisht është rezultati i qëndrimit jo korrekt të trupit gjatë ditës ose gjatë gjumit. Këtu përfshihet edhe veshja e takave të larta në ditë dhe përdorimi një dysheku tepër të butë ose tepër të fortë gjatë natës. Megjithatë, dhimbja e papritur e shpinës gjatë natës mund të tregojë një sër problemesh ose shqetësime serioze për shëndetin. Nëse ju dhem shpina sa herë që çoheni natën, atëherë fajin ka dysheku. Kur ai është tepër i butë ose shumë i fortë, dysheku mund të jetë shumë problematik për shpinën tuaj. Dysheku i butë nuk i ofron shpinës mbështetjen e duhur dhe pengon qetësimin e muskujve. Nëse flini me shpinën në dyshek, atëherë mbani në gjunje një astëk për t'i dhënë shpinës mbështetjen e duhur. Nëse flini përmbys, përpiquni të mbani një astëk të sheshtë në pjesën e legenit
dhe kështu do të keni një gjumë më cilësor. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.